Kjo po më duket më shumë mos të program festiv. Po. Mirë po, më thonë të drejtën, është interesant që me njës vetëm si jetë, mi përmend të rritës së arik, do të me folë në stë një 24 orë, e 2022-ti, dyta, vitë mbalë men për kampion në basketbol, kampion në futbol që asë njëherë, e gjitha trojës shqiptare nuk kanë mëri, sa kanë mëri Balkanin së arikës, Një ashtu kem pas karnevalin që është shumë interesant jo vetëm për shtetarët e Sarajevës, por ndoshta për gjithë shtetarët e Republikës Kosovës, në zhvillim ekonomik, në ambient, në pastërti. Kështu që për neve është një vit mjaft i suksesshëm ky vit dhe besoj që do të vazhdojmë edhe vitet që kemi në radhë të punojmë të ecim përpara, kështu që të ndryshon Sarajeva komplet. Po. I përmendët disa prej këtyre dhe kemi pa që në gjitha prej këtyre ju keni qenë pjesë. Do të thotë jo vetëm që i keni shikuar nga zyra apo diçka tjetër, mirë po keni qenë afër tyre. Kemi pa edhe sa tifozë i Ballkanit je edhe në futboll edhe në basketboll i Suarekës, por në përgjithësi trego se në këtë aspekt, sa je edhe ti ndoshta brenda një gjak sportisti, a e ndjen si sportist apo si kryetar sukseset? Të drejtën, si që, dallon puna kryetarit e sportistit, unë e me një kohë edhe njëm konë sportist, të këmbrit futbol, mirë po për mua është krenari si kryetari komunës që klubi Suarekës, një komune që është e mesme, të jetë kampion, do më thonë, nivel vendit, të e krasuë Suarekën me Prishtinën, me Mitrovicën, me Frizajnë, me Penë ose me Prizrenin, po të jemi kampionon në basketbol dhe kjo ka një pjesë madhe shumë për neve. Një ashtu kemi organizuar edhe është një lloj kulture në Sarajevo, karnevali, po njëherë po thamë që këto falendërime shkojnë për biznis të komunës Sarajevës edhe shkojnë për shtetarët të komunës Sarajevës pasi që e dojnë futbolin, e dojnë jetën, e dojnë kulturën, kështu që gjitha këto merite dhe njëherë po thamë që shkojnë për shtetarët të Sarajevës edhe për biznis të komunës Sarajevës. E cek edhe marat është më rasime cek që nuk dija kona e komun që të bëhen bashkë 67 biznise dhe të marrin një rrugë me aeroplan, të e falendru kompanin, du më thonë njerë për thamë, cima Shëpëkjo Arsim Kabashi që organizon qartera, me shkue, me otue, në përëndim, me këshirë lojnë dhe më këtë të organizun, dhe kjo për mua është një kulturë mjaftë e mojë në Sarek. Mirë po, na duhet të punojnë ma shumë për klubet tona, për arsye se qëllimi kërësoro që 3 tonë, shumë a mirë ta shpenzojnë energjinë në sport dhe në kulturë sa të mire me duhurinë negative. Unë e sekretarë komunës ku marrë dhe në vendim sala sportive që i kemi në përfshatë radhë në qëtetë, pas orarit punës të shfryzohen për 33 të Suarekës që shumë a mirë është me lanë energjinë sala sportive sa të shkojnë në për të bojnë damën ose të mire me duhurinë negative. Ku është qëllimi kërësor? Në aspektin personal, që është ka qenë këve, sa ke pas ko për familje, sa ke pas